Partia Demokratike prezentoi planin ekonomik, me të cilin do të tentoj të marrë mbështetjen e qytetarëve në zgjedhjet e 25 prillit. Lulzim Basha tha se ka ardhur koha për ndryshim, ndërsa u garantua se në 4 vite ekonomia të rritet me më shumë se 5% dhe të ardhurat për frymë të dyfishohen. Dhe unë nuk kam ndërmend të fitoj besimin tuaj me gënjeshtra. Koha e matrapazve politik që shesin shpresa boshe për të bler pushtet për vete ka mbaruar. Programi prek pagat dhe pensionet, por edhe për krahjet sociale. Partia Demokratike zotohet të dyfishoj ndihmën ekonomike për familjet në nevoj. Nuk do të ketë më familje shqiptare që do të vuajnë për bukën e gojës, ujë dhe drita. Partia Demokratike rikthen taksën e sheshtë në nivelin 9% për të ardhurat mbi 30.000 lekë, ul detyrimet për sigurime shoqërore në 18%, ndërsa për biznesin e vogël, totali taksave dhe tarifave në 0.5%. Totali i taksave dhe tarifave vendore të bizneseve të vogla të mesme nuk do të jetë më i lartë se 0.5% e xhiros. Ky është angazhimi im. Lulzim Basha u angazhua se do të anulloj me njëherë taksën 24 lek për litër karburanti. Për ditës së parë të qeverisë së re të dalë nga vota juaj me 25 prill, çdo litër karburant do t'ju kushtoj 240 lek më pak të vjetra se sa që kushton sot. Basha tha se për çdo familje të re do të garantohet 3.000 lek në muaj për çdo fëmijë deri në 5 vjeç, ndërsa si premtim ambicioz ai listoi faktin se për 5.000 familje të reja në vit do të mbulohet interesi i kredive. Çka do të thotë për ju të sapo martuar, apo të sapo fejuar, apo që doni të hidhni këtë hap në jetë, por që nuk keni asnjë mundësi as ta çoni në përmend blerjen një banese, se pas 25 prillit, qeveria juaj do të paguaj 100% interesat bankare për çdo kredi që do të merrni për të blerë një apartament apo një banesë. Me këtë plan tha Basha, fiton Shqipëria, ndërsa në vazhdim e premtimeve, ai listoi rritjen e pensioneve në jo më pak se 5% në vit, rritjen e pagës minimale në 36.000 lek në muaj, libra falas për arsimin para universitar, ndërsa në sektorin bujqësor do t'jepen 100 milion euro në vit subvencione direkte. Sa i përket punësimit, Partia Demokratike angazhohet të hap 110.000 vende të reja pune. Programi ynë do ta bëjë Shqipërinë një vend